Sikur të ishte vetëm ditë, apo vetëm natë, tërë kohën, atëherë njerëzit do të arsyetoheshin për neglizhencën e tyre karshiruajtjes së kohës. Mirë po Zoti ishte i butë me ne, dhe e bëri që një pjesë të jetë ditë e tjetra natë, në mënyrë që të jetë më letë, e vëshkueshme dhe njerëzit të jenë më vigjilent në ruajtjen e kohës, duke thënë me vete, iku dhe kjo ditë, se ndryshe do të thonin, ende është herët. Për çudi, disa, edhe pse i shohin ditët, duke ikur, prap thonë, ende është herët.